Shkojmë me një të Gentiana Reshka, e cila është live me ne, e ka fëmijë aty, do të kërcejnë, do të argëtohen, sot do të jetë fundjava e fëmijëve. Dhe Genta do kërcej Gangnam Style me fëmijët sot? Unë do mundohem shumë, gjithsesi, po për të njësa... No, jo, nuk jam munduar, do mundohem, thash? Rrugës. Nuk po them mirë se ju gjitha, po them mirë se erdhët, sepse jam shumë e sigurt se situata këtu është e zakonshme e mrekullueshme. Fëmijët kanë bërë prova më përpara me këngë të ndryshme. Ne dy këngë kemi thënë në studio, nuk dini nëse e keni paraprirë, po kemi edhe një të fundit surprizë, nuk do e themi, vetëm do ta shijoni. Ne po presim. Keni të gjithë kohën e duhur, vazhdoni. Atëherë, pikë të parë, unë përshëndetem me Jola Kotin, e cila është koreografe, ka bërë një punë të shkëlqyer me këta fëmijë. Jola, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes Channel One. Për ne shumë kënaqësi të kemi këtu dhe atmosferë, e cilën ti e ke sjell me shumë dashuri dhe përkushtim. Fëmijët sot do të kërcejnë. Ne ndërkohë do të bëjmë edhe një lloj shpjegimi të situatës se sa e vështirë është kërcej një fëmijë apo sa e lehtë është dhe se si përfiten lëvizjet. Ndërkohë që ne fillojmë me muzikën dhe kërcimin e fëmijëve, ndërkohë komentojmë edhe lëvizjet e tyre. Fillimisht do të ndjekim çfarë? Kërcimi i parë që do ndjekim është një kërcim pak a shumë latin, janë këto rrymat që fëmijët i kanë shumë qef, që edhe ne triturit pëlqejmë t'i kërcejmë. Ne triturit i kërcejmë si zumba, fëmijët i kërcejmë si kërcim e grupi. Do ndiqni danca kuduro. Shumë mirë, atëherë jemi gati për danca kuduro. Ne spostohemi dhe lëm gjithë hapësirën fëmijëve. Muzika është gati. Jola, është e vështirë kjo lloj discipline për fëmijët? Puna me fëmijët në përgjithësi është shumë e vështirë, sepse janë mosha shumë vogla, siç po i shihni janë që nga 4 vjeç. Por në përgjithësi kërcimet në grup janë ato që ta thjeshtojnë pak më tepër punën, sepse ka mundësi të çojë njëri tjetrin më shumë se ta të kërcimet individuale. Megjithatë, është kënaqësi shumë e madhe të punosh me ta, sepse janë fëmijë shumë të mbar, të çlodhin dhe megjithëse është e vështirë, e bën punën me qejf, domethënë fakti që këto janë kaq të mirë, kaq të ëmbël, ta bën punën shumë më thjeshtë. Absolutisht po. Unë them që t'i lem dhe shikuesit që jënë disa minuta, duke ndihmuar pak dhe me muzikën. Jola, do donim të dinim se si funksionon. Fëmijët kërcejnë dhe kanë stilet e tyre të lirshme, siç ka secili prej nesh. Si është puna? Të arrish deri në atë pikë sa fëmijët të disiplinosh në lëvizje të përcaktuara, pra hapa të caktuara, lëvizje duarsh, tempo ritmi, si është? Tani, si fillim ne bëjmë një lloj prove për fëmijët, për gjithë fëmijët që vinë qendrën tonë Happy Dance. Në fillim i lëmë të kërcejmë në 2-3 rryma të ndryshme dhe më pas shohim ku ato janë më të profilizuar dhe mbas profilit që ato kanë, sepse çdo fëmijë ka prirjet e veta, ne i ndajmë mbas të grupeve. Kemi një grup që është vetëm për balet, klasik, një grup që është për këto kërcimet e grupit dhe që janë më komun, kemi dhe një grup me valle popullore. Megjithatë, brenda të njëjtit grup ne mundohemi që t'i përfshijmë pak a shumë gjitha disiplinat. Jo, doja të dija, pam pak më parë, më thuaj pak edhe emrin e vajzës, është 4 vjeç e gjys, mosha më e vogël. Ka edhe më të vegjël që kërcejnë? Kemi edhe më të vegjël që kërcejnë, po sot nuk na kanë ardhur, nuk e dim se pse. Ka që 3 vjeç që kërcejnë. Fëmijët më të vegjël tuk e grupi sot janë Ailin, është Anja, është Dorkida, që janë nga 4 vjeç e gjysëm. Fëmijët tani ka filluar një tendencë që fëmijët kërkojnë të sjellin që sa fillojnë të ecin. Janë një vjeç e 2-3 muaj dhe thonë, po fëmija im kërcen shumë, del para televizorit, gjon muzikë, ka qef të kërcej, po kjo mosh është pak delikate, do me të nështë thjesht t'i sjellim fëmijët të arktohen, ashtu si që arktohen dhe këto fëmi që janë këtu, se jo të gjithë do bëjmë balerin nesër, po me gjitha të mosha përstashme është në bas moshës 3 vjeç e gjysëm për t'filluar. 3 vjeç e gjysëm, sigurisht në bas e ka të bëj dhe me formimin e kockave dhe strukturës të trupit, apo jo? Dhe struktura e trupit që janë më pak dëmtushëm, po nga nga tjetër dhe janë të kuptojnë më tepër, se kur janë mosha e vogël e kanë mendjen, shohin vetën e pasqyra, qajnë mbas mamit, kurse fëmijët 3 vjeç e gjysëm janë pak më të kuptueshëm. Kemi mbaruar me këngën e parë, dhe pastaj çfarë na ke servuar për sot? Është ajo kënga që bëri bum gjithë botën dhe që fëmijët vdesin për të, është Gangnam Style. Gangnam Style, ne kemi sigurisht edhe ndihmën e Sidës për muzikën, si dhe unë do doja pak pranë ty,
se nuk dua të merresh vetëm me muzikën. E si ta xhabafti, tjetër koreografe, për ty si është punosh me fëmijët? Është një punë shumë e bukur, merresh me fëmijët. Këto e kanë shumë pasion, të gjithë pjesa më e madhe e fëmijëve sot futen dhe më shumë për qef se sa për të bërë balerin të vërtet, më shumë për të pasur një aktivitet për veten e vet, për trupin, për të mbajtur trupin në formë. Imagjino, janë aq të vegjël dhe mendojnë të mbajnë trupin në formë. A është dhe kjo një lloj ndihme në fakt që vjen për të humbur ato kilet e tepërta që fëmijët për shkak të ushqimeve dhe ndoshta dietës që shumë aktive i marrin shpejt? Po flitet shumë faktikisht, por dihet që ushtrimet edhe aktivitetet, kërcimet bën të mundur humbjen e peshëve të tepërta. Sigurisht, sigurisht. Kjo kënga sa e vështirë ka qenë apo sa e lehtë ka qenë të përthithet nga fëmijët për kërcim, se u bëri një bum të madh, pati shumë euforisë menjëherë sa doli. Kjo është kënga më e dashur për fëmijët, që kështu sa dëgjojnë Gangnam Style dhe vazhdojnë direkt në aktivitet. Ma aq sa din ato vetë, që është shumë e thjeshtë. Nga ana profesionale, lëvizjet e kësaj kënge janë të vështira apo jo? Po, këto janë pak, por që prapi e kërcejnë me qef, me dëshirë dhe që kështu nuk e kanë shumë problem. Duket, janë gjitha në sinkron. Lëm pak momente, fëmijët. Gangnam Style. Jola, për rreth sa kohë duhet një fëmije të mësoj një koreografi e zëm të një këngë të caktuar, si që është rasti i këngës në fjalë? Varet nga fëmija. Do me thënë, moshat që janë 8 vjeç, 9 vjeç e sipër, e kanë shumë më të thjeshtë sa fëmijët më të vegjël dhe brenda një ore janë taft që të paktën mësojnë koreografinë radhitjen e lëvizjeve. Pastaj me kalimin e kohës perfeksionojnë lëvizjet. Ndërsa fëmijët që janë më të vegjël, që janë nga mosha 4 deri mosha 6, 6 vjeç e gjysmë, e kanë çik më të vështirë dhe u duhen 3-4 seanca sa të mësojnë radhën e lëvizjeve, pastaj fillojnë të perfeksionojnë ato. Po megjithatë, fakti që ne punojmë zakonisht me këngët më të dashura për fëmijët i bën që ato gjatë gjithë kohës janë shumë aktiv dhe të kërcejnë. Domethënë, po, megjithse mund mos i dinë lëvizjet shumë mirë, ato asnjë moment nuk ndalojnë që po çfarë do bëjun tani. Kërcejnë edhe të paktën kënaqen vetë gjatë gjithë kohës. E kanë ritmin brenda fëmijët, brenda në shpirt dhe në trupin e tyre të njom. Edhe shpërthimi. Genta nuk e di më dëgjon? Vim, po Klevis të dëgjoj? Unë dua të pyes në fakt të dyja koreografet, qoftë po? Joelën apo Isidën, dua të di Jonën mos gabojë. Jola. Jola dhe Isida. Do doja të dyja të pyesja në qoftë se është dëshira e prindërve për të sjellë fëmijët në këto kurse kërcimi apo është dëshira e vetë fëmijëve që ju imponohet prindërve dhe ata vinë në studiot e palestrave pikërisht Isidës edhe të Jolës? Veza, kryesisht është dëshira e prindërve për të aktivizuar fëmijët me kërcimin apo zgjedhin ato vetë bëjnë këtë lloj, le të themi, sporti apo mënyra argëtimi. Çfarë keni vërejtur ju nga eksperjenca juaj? Zakonisht grupmosha që është më e madhe ka qenë vetë dhe janë ato oma, dua të shkoj të kërcej, dua të shkoj të kërcej, shohin dhe shoqet, shohin dhe në televizor që fëmijët aktivizohen dhe kanë shumë qejf. Ndërsa moshat e vogla është bërë më tepër një rutinë nga ana e prindërve që i sjellin, sepse fëmijët sot nuk kanë me çfarë angazhohen. Qofse ne më përpara dilnim para pallatit, bëheshin pis, loznim, vriteshin, bëheshin, fëmijët sot janë shumë pa angazhuar. Janë gjatë gjithë kohës para kompjuterit, vetëm me lëra elektronike dhe nuk kanë mënyrë argëtimi. Dhe më tepër është një mënyrë për t'i argëtuar fëmijët, për patur një orë ndryshe, për të bërë më social, sesa për të bërë balerinë në të ardhmen. A është synimi prindërve t'i bëjnë balerinë apo të mbushin kohën, siç tha dhe Jola? Është edhe pak synimi i prindërve, por më shumë është dëshira e fëmijëve.
do më thënë, synimi i prindrëve është në moshën 2-3 vjeç, 4 maksimumi. Këm gullin ata që të lutem ke kujdes për fëmijën tim, sepse duat ta fus në këtë fush, e tjere tjere? Jo, vetëm kur vinë që neve bëjmë pak audicione, ato janë të interesuar i shikojnë, por që gjithçka ka lënë shumë mirë. Genta, jam kurioze të di në fakt në moshën 2 vjeç e gjysmë, sikur se thojnë edhe vajzat që mund të shkojnë fëmijët, janë të aftë realisht të mësojnë një koreografi të plotë nga fillimi deri në fund? Sepse jo, janë fare të vegjël ta mendosh. Po, atëherë un po e pyes edhe një herë për ditur diçka më shumë. Jola, fëmijët që janë 2 vjeç e gjysmë, siç thatë edhe ju 3 vjeç, janë ato të aftë ti mësojnë me korrektësi lëvizjet e një këngë të caktuar, janë pra përshtatë me koreografinë? Të aftë nuk janë që ti çojnë rigorozikisht gjërat nga fillimi deri në fund. Ato janë aftë që të kënaqen gjatë asaj ore, 2-3 gjëra ti asimilojnë, por nuk janë aftë, domethënë që ti jenë perfekt për të shfaqur në skenë. As këto fëmijë që shohim ne këtu nuk janë perfekt, se thjesht fjala që janë fëmijë po thonin perfekt do ishte shumë e madhe, do ishte absurde. Megjithatë, fëmijët në atë grup mosh janë pak delikat, sepse përveç faktit që nuk janë taft, domethënë ti asimilojnë të gjitha gjërat, janë edhe të papërqendruar dhe puna me ta është jashtëzakonisht e vështirë për të thënë e pamundur. Ne jemi të një surprizë dhe Stella, Klevis, po, në që në fakt, kisha dhe pyetje. Presim edhe pak për surprizën, e nuk e kemi me zorë. Po, do të shohim surprizën me duaj mos. Që e morën veshje e kemi, do të apresim, po kemi pyetje. Kemi shumë pyetje. Në fakt, kohët e fundit shohim që të interesuar prindrit tek fëmijët e tyre janë edhe për valle tradicionale shqiptare. Gjithmonë më shumë shohin tendencën që fëmijët fillojnë të mësojnë kurse me valle popullore. Ndodh që të ketë kërkesa të tilla tek vajzat? Ju, kam përshtypjen se keni një program caktuar me këngë dhe disiplinat të ndryshme. Ka një tendencë për të kërkuar më shumë vallet popullore të Shqipërisë së Mesme apo kryesisht vallet në Shqipëri në zonat e ndryshme? Kurse me valle popullore. Valle popullore. Të gjitha llojeve, mos ta ndaj Genta. Vitet e fundit ka filluar të bëhet një tendencë shumë e theksuar kjo e valleve popullore, duke qenë se tradita në Shqipëri po zhduket hapasapi. Dhe ato prindër domethënë që me vërtet jo për të bërë dallime, po që të më të vërtet janë njërës që interesohen që kultura e një vëndit e si për para, që kanë qef që fëmijët e tyre nesër pas nesër din diçka ndryshe nga tjerët, kanë shumë që valen populore dhe na e kërkojnë që ju lutem vini që fëmijëve valen populore, ju lutem është një dasën diçka dhëmë të shofim fëmijët kërcenë. Nga nga tjetër, muzikat do me thënë që janë më komerçale, që janë më aktuale ditë tona, kërkojnë më të për nga fëmijët. Unë duat të di, një fëmijë, e zëmë se vjen një fëmijë që është 2 vjeç e gjysë, 3 vjeç, shikoni ju në një tipar fizik, shumë harkimi i këmbës, apo ndonjë pjesë tjetër të trupit, në cila i përshtatet kërcimi dhe i mund të bëj mirë, apo çdo fëmi mund të kërcej? Përgjithsisht, jo çdo fëmi mund të kërcej, do të thënë mundohemi të kërcejmë, po jo çdo fëmi bëhet shumë i mirë, sepse kjo varet nga dy gjëra. E para varet nga veshja e muzikës, që është shumë i rëndësishëm. Në moment që nuk kemi vesh muzikës, shumë e vështirë të punojmë, sepse i bie që çdo gjë ta mësojmë mekanikisht dhe në moment që një gjë e harrojmë, do ngelemi mbrapa, nuk vazhdojmë dot me lëvizjet tona. E dytë, shumë e rëndësishme është konstrukti i trupit. Janë disa tipare shumë të rëndësishme, gjatësia e këmbëve, gjatësia e qafës që është shumë e rëndësishme. Qofse një fëmijë ka qafën e shkurtër, është shumë e vështirë që të bëhet një balerinë i mirë, sepse janë tipare fizike shumë të rëndësishme. Nga ana tjetër, edhe elasticiteti është mjaft i rëndësishëm, sidomos në baletin klasik, se tek vallja popullore çik më ndryshe, po në balet klasik elasticiteti është shumë i rëndësishëm. Dhe nëse do shihni fëmijët e vegjël, e vetmja gjë që ne mund shikojmë është veshja e muzikës, që pak a shumë na gënjen, se nga mosha 3 gjysmë dhe sipër fillon krijohet tamam veshja e muzikës, ndjeshmëria muzikore, dhe nga ana tjetër elasticiteti, po përgjithsi fëmijët e vegjël janë gjithë elastik. Nëse i shohin që kapin ato këmbët e vogla e afrojnë te goja, gjithë janë elastik, ndërsa çik më vonë, nga mosha 4 vjeç, 4 vjeç e gjysmë fillojnë duken më mirë tipare. Genta. Po shija që kryesisht ishin vajza të vogla, të cilat kërcenin. Çfarë ndodh me djemt? Prindrit nuk preferojnë të sjellin djemt për të kërcyer? Çfarë ndodh si fenomen për ta parë? Nuk ka djem sepse djemt janë çik turpshëm. Në moment që vin për të kërcyer, shohin oma dua të shkoj, siç kishim edhe rastin e kaluar vllajën e Livjas, që donte të vinte. Por erdhi aty edhe jo mua më vjen turp kërcej edhe hikin, janë shumë turpshëm. Çunat e kësaj moshe janë shumë turpshëm. Gocat janë më të hedhura, më të shkatha. Dhe kjo është arsyeja. Vin 2-3 çuna, pastaj ikën njëri, po iku ky doma do ikë edhe unë dhe prandaj nuk para bëhen djem. Po puna me djem është më e lehtë se me vajzat nga ana tjetër se janë më të saktë. Ashtu. Ke shanse Stella, shanse të mira. Jo, sigurisht mund ta stimuloj me doë mos. Genta, në fakt me sa di un kam zbuluar një sekret që tek palestra e vajzave shkojnë shumë çifte që ende nuk kanë bërë një beb, por që do janë në rrugë të duhur, sepse do të martohen. Po,
Më kanë thënë që është bërë nami aty, sepse çiftet gjithmonë më tepër po kuptojnë që të kërcesh në ditën e tyre dasmës, duhet bërë më mirë s'ka. Me profesionalizëm, edhe kjo. Ka një fluks në fakt të çifteve, të cilët duan të mësojnë se si të kërcejnë dhe të performojnë në ditën e dasmës. Dhe unë di që këto vallet popullore i Sida i shanë. Edhe në fakt aty isha drejtuar te Isida. Isida, po kërcejnë shumë çifte që janë para martesës. Duan ta kenë perfekte çdo gjë dhe pjesë e kësaj është dhe kërcimi, pra. Janë shtuar rastet dhe çfarë preferohet më shumë, vallet apo valsi etj etj? Rastet janë shtuar shumë, sepse kemi rritur dhe çik kërkesat neve për të pasur një dasëm perfekte. Pse jo kur i kemi të gjitha mundësitë për t'i bërë. I fillojnë që nga valsi i hapjes, që nga hapja e dasmës, tek valet populore, pogonishtet, tek Naploni, tek prerja e tortës, valsi që është mbas prerjes tortës, tek Napoloni, tek pjesa e djegjes së shamis, të gjitha. Me skenar edhe kjo pjesë, pra. Kërcim për çdo pjesë të dasmës. Për çdo pjesë të dasmës. Është e vështirë? Duhet. Kohë ne ndjekim këtë këtë gjë me minimumi me 8 seanca, nga një orë për seancë, dhe pastaj vështirësia varet edhe nga çiftet, se sa ato din vetë. Kjo, janë. Dhe tani kanë rezultuar me sukses, apo jo? Me sukses, ka pasur goxha flukse. Genta, mirë, na vjen, pse ka çifte, ose ka djem dhe vajza shqiptar që nuk din për shumbull të kërcejnë vale populore, po, nuk din të kërcejnë Napoleonin, dhe imsojnë nga fillimi? Jo, po ta, nga që ne na vlojnë gjaku, ndo që nuk din të hedhin hapa për shembull. Pyeti një vajzat, ka kështu çiftesh? Që s'din fare. Që s'din fare, për shembull dhe vinë aty, edhe perfeksionojnë nga fillimi. Ne nga studio kemi shqetësimin e madh që ka çifte shqiptare të cilët nuk din fare të kërcejnë, do me thënë ato hapat e para, etjer, etjer, qovë dhe Naplonin që e din gjithë? Ka, po ka shumë, kanë edhe probleme me qëndrimin, se si duhet të qëndrojnë, për pjesën e nusërisë dhe dhëndërisë që duhet të nusërojnë pak. Mm-hmm. Jo, të jeni që kështu si të lirëshëm si që jemi në jetën e përditshëme. Okay, do të thënë rasti veçantë dhe duhet edhe qëndrimi i veçantë, sigurisht. Doja të dija, Jol, sa socializohen fëmijët me njëri tjetrin? Pra, argëtohen, mësojnë, kënaqen, i ndihmon kjo të bëhen më të shoqërueshëm pastaj? Me të drejtën, këto fëmijë që punoj unë faktikisht kam 3 vjet e gjysmë që punoj me fëmijë dhe më kanë rastisë gjithmonë fëmijë aq social sa që e kalojnë masën. Dhe moment që fëmijët bëjnë pushim, është një moment kur gjithë ti dhe si për meje ose si për njëri tjetrit, dhe është një luftë e vërtetë që nga pushimi ti kalosh prapë për të kërcyer, sepse bën jashtëzakonisht shumë me njëri tjetrin, e gjen veten shumë mirë me njëri tjetrin. E qartë, është marrëdhënie sigurisht reciproke dashurie, po Klevis. Ato surprizën duam ne. A e doni tani? Është momenti surprizës, e duam. Miku njëra e vogël, miku te mami vet. Do e thrasim rreth. Thuaj mamit pastaj. Kemi dhe publik aty me prindrit. Genta, operatori mund të na kapi edhe pak prindrit e lumtur. Prindrit janë gjithandej rreth rrotull mbas se më vonë sepse filluam. Tani është momenti i surprizës. Po ju lë ta shijoni. Thank you.
Genta më dëgjon? Të dëgjoj Klevis. Ne kemi kërcyer në studio më Genta, ta dish ti. Vetëm na shihja. Do ta shihni në ritras. Kemi kërcyer këtu mbas kameras më Klevis aq sa jemi kënaqur në fakt. Shpejt operatori të më shkoj të gocat. Genta nuk e kapëm duke kërcyer, dhe i sidën dhe jolën. E mbyllëm. Shpejt e shpejt dua dhe i sidën këtu. Jemi afër mbylljes besimit apo jo? Ja, prindrit. Oh, kemi dhe prindrit, po disa prej tyre se disa kishen dhe emocione, disa ndërkohë edhe janë shpërndar. Një pyetje të shpejtë, sa të kënaqur jeni me fëmijët? Shumë të kënaqur. Shumë të kënaqur sepse njëkohësisht ato kënaqen, kanë edhe talent, edhe shfrytëzojnë edhe atë talentin e tyre, domethënë për të dhënë diçka të bukur edhe për ju. Genta, pyeti prindrit, po në shtëpi ndodh që ti përsërisin koreografit? Jemi shumë të kënaqur. E ushtrojnë edhe në shtëpi koreografin dhe mësojnë aty? Po, goca ime gjithë ditën kërcen, vetëm kur mëson, kur është mështë të dinë. Ka shkëtuar ti, a kërcen atër, bukur shumë. Genta, më si jemi me kohën, po. Jemi okej me kohën, me gjitha të unë dua të falenderoj Isidën dhe Jolën, sepse ne kemi kërcyer në studio pa fund. Po të ishte për ne do të vini me vrapa ty edhe të mësoni, me gjitha të thua Isidës edhe Jolës shumë falemderit. Gota, shumë faleminderit. Edhe nga Klevisit dhe Stella dhe nga ne dhe nga gjithë shikuesit kanë përshtypjen. Ka qenë një mëngjes shumë ndryshe. Përshëndetje me Stellën dhe Klevisin. Do bëjmë me dorë gjithë tani te kamera Klevisit dhe Stellës? Fantastike. Ndajeni kështu në një mënyrë të mrekullueshme. Ju përshëndes dhe mirëmbrëmje. Faleminderit, faleminderit shumë për atmosferën.